Shikues sa BZ News ju përshëndes, jemi së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë në hapësirën Breaking News për të parë zhvillimet më kryesore të deri tani. Pas refuzimit të propozimit amerikan me 15 pika nga Irani, Donald Trump thotë se zyrtarit iranian duan të arrijnë një marrëveshje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por kanë frikë nga populli vet. Presidenti amerikan tha se SBA do të vazhdojnë të kërkojnë bisedime me Teheranin. Donald Trump deklaroi sërish se Irani dëshiron shumë të bëjë një marrëveshje me Shtetet e Bashkuara, por ata kanë frikë ta pranojnë, sepse mendojnë se do të vriten nga populli i tyre. Duke folur në një mbledhje fondesh për republikanët në Washington, Trump këmbguli se Irani po negocion me Shtetet e Bashkuara në lidhje me konfliktin në lindjen e mesme. Deklaratat e presidentit amerikan erdhën pasi Irani më parë holli poshtë një plan paqeje të propozuar nga Shtëpia e Bardhë, duke i quajtur kërkesa të tepërta. Donald Trump theksoi se Shtetet e Bashkuara nuk kishin zgjedhje tjetër veç se të shkonin në luftë me Iranin, ndërsa shtoi se mendonte se rritja e çmimeve të energjisë do të ishte më keq nga se është aktualisht. Trump e cilësoi konfliktin në lindjen e mesme një operacion ushtarak, duke refuzuar përdorimin e fjalës luftë, pasi për diçka të tillë duhet merret miratimi i Kongresit. Presidenti amerikan përsëriti se Shtetet e Bashkuara po e shkatrojnë Iranin, por sipas tij mediat nuk i shfaqin këto triumfe, pasi japin vetëm problemet në vend. Trump këmbguli se Irani do të kishte përdorur një armë bërthamore kundër Shteteve të Bashkuara pa hezitim. Nëse nuk do të ishte për Shtetet e Bashkuara, tha Trump, e gjithë bota do të ishte në kërcënimin vdekjeprurës dhe perspektivat për paqe në lindjen e mesme do të shkatroheshin absolutisht përgjithmonë. Sali Berishës i digjet edhe karta e Irena Gjokës. Prokuroria e posaçme ka bërë verifikimet në Greqi dhe gjyqtarja nuk rezulton e dënuar, ndaj dhe kërkon që të pushohet procedimin penal i nisur kundër saj nga denuncimet e të pandeurit që po gjykohet prej saj për dosjen Partizani. SPAK thotë se gjykatësia nuk ka kryer vepër penale as në vetdeklarim dhe se autoritetet gjyqësore greke kanë urdhëruar arkivimin e një vendimi të paekzekutuar. SPAK thotë se gjyqtarja e posaçme Irena Gjoka nuk është dënuar penalisht në shtetin grek. Këtë SPAK e bazon në dëshminë e penalitetit dhe përgjigjet që ka marrë nga autoritetet greke. Pas këtyre verifikimeve, SPAK kërkon që procedimi penal i nisur në qershor të vitit 2025 ndaj Irena Gjokës të pushohet, duke rrëzuar kështu sulmet dhe denoncimet e Sali Berishës. Nga verifikimet zyrtare të kryera rezulton se në dëshmitë e penalitetit të lëshuara nga autoritetet greke nuk figurojnë të dhëna për dënim penal ndaj saj, ndërkohë që edhe në formularin e vetdeklarimit ajo ka deklaruar se nuk është dënuar me vendim të formës së prerë. Lidhur me çështjen gjyqësore të vitit 2005 për përdorim dokumentesh të paregullta ndaj Irena Gjokës nga një gjykatë në Janin, SPAK ka mundur të verifikojë në bashkëpunim me palën greke se autoritetet kanë urdhëruar mos ekzekutimin dhe arkivimin e vendimit penal, për shkak se ai nuk kishte marrë formë të prerë dhe për shkak të parashkrimit të veprës penale. Mes të tjera, SPAK thotë se Irena Gjoka nuk ka pasur asnjë dieni lidhur me këtë çështje. Nga analiza e mëtejshme e akteve rezulton se edhe sikur të merrej emërqen ekzistenca e këtij vendimi penal, ndjekja penale e lidhur me këtë fakt rezulton e shuar për shkak të parashkrimit në përputhje me legjislacionin përkatës të aplikueshëm. Në fund, SPAK thotë se në asnjë moment nuk provohet që magjistratja Irena Gjoka të ketë kryer veprën penale. Duke marrë në konsiderat mungesën e njoftimit të rregullt, zhvillimin e gjykimit në mungesë si dhe kalimin e fatave ligjore të ndjekjes penale, konstatohet se nuk ekzistojnë kushtet ligjore për vijimin e mëtejshëm të ndjekjes penale për këtë çështje dhe se nuk provohet që magjistrati Irena Gjoka të ketë kryer veprën penale. Akuzat ndaj Gjokës u bën publike menjëherë pasi ajo firmosi masat e sigurisë ndaj ish kryeministrit Sali Berisha në lidhje me dosjen Partizani. Berisha dhe mbështetësit e tij e kanë akuzuar vazhdimisht Gjokën, duke pretenduar se ajo është në konflikt interesi dhe se ka fshehur të kaluarën e saj për fshirë dënimin penal në Greqi. Pas siguria nga lufta dhe deklaratat kontradiktore me Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Iranit shtrënguan sërish naftën që arriti mbi $104 për fuqi. Kjo luhatje forte e çmimeve është ndikuar edhe nga reduktimi gati gjysmës së sasisë eksporteve të naftës ruse pas sulmeve me dron nga Ukraina.
Pasiguria dhe deklaratat kontradiktore midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Iranit vijojnë që të shkaktojnë luhatje të forta të çmimeve në tregjet ndërkombëtare të naftës. Si rezultat, nafta u rrit me rreth 2% gjatë së enjtes, duke rikuperuar humbjet nga seanca e mëparshme për shkak të shqetësimeve se luftimet e zgjatura në lindjen e mesme do të prishin më tej rrjedhat e energjisë. Kontratat e ardhshme të naftës Brent u rritun me $2.08 duke arritur në $104.30 për fuqi, ndërsa kontratat e ardhshme të naftës së papërpunuar të Teksasit perëndimor në SBA u rritën me $1.93 duke shkuar në $92.25 për fuqi. Konflikti pothuajse ka ndaluar dërgesat përmes ngushticës së Hormuzit, e cila zakonisht transporton rreth 1/5 e furnizimit botëror me naftë bruto dhe gaz natyror të lëngshëm. Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë ka quajtur atë ndërprerjen më të madhe të furnizimit me naftë ndonjëherë. Kryeministri japonez kërkoi shefit të Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë një lirim shtesë të koordinuar të rezervave të naftës, ndërsa Tokyo kërkon të mbrohet nga një konflikt i zgjatur në lindjen e mesme. Ndërsa shqetësimet për furnizim me naftë janë shtuar edhe më shumë pasi të paktën 40% e kapacitetit të eksportit të naftës së Rusisë është ndalur pas sulmeve me dron Ukrainas, si dhe një sulmi të kontestuar në një tubacion të madh dhe sekuestrimin e cisternave. Prodhimi i naftës në Irak gjithashtu ka rënë ndjeshëm me rezervuarët e magazinimit që arrin nivele të larta dhe kritike, thanë gjatë së mërkurës zyrtarët irakian të energjisë. Konflikti në lindjen e mesme dhe kriza që ka shkaktuar paraqesin një rrezik serioz edhe për ekonominë shqiptare. Këshilli mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë la të pandryshuar normën në bazë të interesit për kreu i bankës, theksoi se do të monitorohen zhvillimet me kujdes. Sipas guvernatorit Sejko, kriza globale mund të ndikojë në ritmet e rritjes ekonomike, rritjen e çmimeve dhe të inflacionit. Ecuria ekonomike e Shqipërisë vlerësohet optimiste në muajt e parë të këtij viti, por konflikti në lindjen e mesme konsiderohet një rrezik serioz. Guvernatori Sejko tha se zgjatja në kohë dhe rritja e intensitetit të këtij konflikti mund ta shndërrojë atë në një goditje serioze të krahasueshme me efektet e fillimit të luftës së Rusi-Ukrainë gjatë vitit 2022. Sipas kreut të Bankës Qendrore, kjo mund të sjellë rritje të shpejtë të çmimeve të karburanteve, të cilat mund të ndikojnë në inflacion e më pas në rritjen ekonomike. Konflikti ushtarak dhe tensionet gjeopolitike në lindjen e mesme janë burim ekstrem rreziku dhe pasigurie mbi ekonominë botërore dhe atë shqiptare. Ky konflikt ka sjellë një rritje të shpejtë të fortë të çmimit të naftës dhe të produkteve të tjera energjetike në tregjet botërore. Kozgjatja, intensiteti dhe kanalet indirekte të transmetimit të kësaj goditje në ekonominë shqiptare janë të vështira për të vlerësuar me një shkallë të pranueshme sigurie për momentin. Gjithsesi, zgjatja në kohë dhe rritja e intensitetit të këtij konflikti mund ta shndrojë atë në një goditje serioze oferte, të krahasueshme me atë që pasoi fillimin e luftës në Ukrainë gjatë vitit 2022. Në analogi me këtë episod, kjo goditje do të kishte pasoja negative në inflacion dhe në rritjen ekonomike të vendit në të ardhmen. Këshilli mbikëqyrës la të pandryshuar normën bazë të interesit në nivelin 2.5%, duke konsideruar të përshtatshme për momentin, por la të hapur mundësinë për ndërhyrje në varësi të zhvillimeve. Këshilli mbikëqyrës i Bankës Shqipërisë do të monitorojë me kujdes dhe në vazhdimsi situatën. Bazuar në të dhënat e reja, Këshilli mbikëqyrës mbetet i gatshëm të reagojë në kohën, në kahun dhe me forcën e duhur ndaj çdo rreziku material mbi stabilitetin e çmimeve. Ekonomia shqiptare ka pasur një ecuri pozitive gjatë 3 mujorit të parë të vitit 2026, e nxitur nga sektori i turizmit, eksportet, por edhe investimet. Impaktet e para të luftës në turizmin shqiptar janë pozitive. Situata e pasigur në gjirin persik po boshatiset destinacione turistike në vendet e këtij rajoni. Turistët po kërkojnë vendet të sigurta për pushime, mes të cilëve edhe Shqipërinë. Operatorët turistik thonë se këtë verë presin një rritje 10% të turistëve të huaj, duke pasur parasysh orientimin drejt vendin ton të shumë prej atyre që zgjedhin Dubain dhe vendet e gjirit. Konflikti në lindjen e mesme mes Shteteve të Bashkuara, Izraelit dhe Iranit ka detyruar shumë europianë të rishojnë planet e tyre të udhëtimit, po shmangin destinacione pranë zonave në luftë dhe po planifikojnë të shkojnë drejt vendeve më të sigurta.
Shqipëria sipas operatorëve turistik është një prej tyre. Duke qenë si pjesë e klientëve që tur operatorë ndërkombëtarë pa partnerët tanë kanë pas planifikuar të shkojnë në këta vende ku janë të cënuara nga lufta, një pjesë e këtyre pra i kanë orientuar drejt Shqipërisë, duke u konsideruar si vend i sigurt. Sipas tur operatorëve, një kërkesë në rritje ka nga të gjitha tregjet europiane, por aktualisht kryeson Polonia dhe Gjermania. Poloni, jo më gjatë se para 2 ditësh, Shqipëria është pozicionuar në vendin e tretë si bestseller, si destinacion, domethënë në vendin e tretë më i shitur. Kështu që edhe në vendet tjera të Europës pozicionohet në vende shumë të mira, edhe në vende të sigurta. Kjo ka bërë që ajo klientela frikacake, po themi, e këtyre vendeve, pra tregu gjerman, polak apo tregjeve tjera, e cila kishte planifikuar të pushonte në një nga vendet e Qijit Persik apo të Afrikës Veriore, të kërkoj drejtime tjera dhe siç thash Shqipëria është njëri prej këtyre destinacioneve. Pritshmëritë e tur operatorëve për vitin 2026 janë për një rritje të numrit të vizitorëve me të paktën 10%. Ka një rritje të rezervimeve, është diçka që ne e verifikojmë nga hotelet, por edhe nga agjencitë turistike. Ne mendojmë që do ketë rreth 10% rritje, krahasuar me sezonin e kaluar, me vitin e kaluar. Gjithsesi do ngele për të parë, sepse turizmi është shumë delikat, turizmi është imazh. Tregjet kryesore në Shqipëri janë tregu i Kosovës dhe tregu italian. Vjen në mënyrë sporadike, nuk vjen nëpërmjet tur operatorëve. Pra nuk vjen në mënyrë të organizuar. Pastaj kemi edhe tregje tjera të organizuar, është tregu polak pastaj, më i madh. Pastaj vjen tregu çek, i dyti, dhe pastaj krahasohen tregu gjerman i treti dhe ndoshta vjen tregu svajol i katëri. Siguria, çmimet më të ulta të biletave, por dhe paketave turistike në raport me vendet e rajonit mbeten arsyet kryesore sipas operatorëve turistik që shumë të huaj zgjedhin të pushojnë në vendin tonë. Mirë, do ndjekim në këtë moment e fjalën e Ministrit për Pushtetin Vendor Ervin Demo pas mbledhjes së qeverisë së zhvilluar pak çaste më parë. Për pjesën operacionale të vetë postës, gjithsesi ne duhet të presim raportin përfundimtar të gjithë ekspertëve të gjithë këtyre institucioneve, për sa i përket asaj çfarë ka ndodhur brenda postës shqiptare, por mbi të gjitha, ajo çfarë unë dua të nënvizoj është që vetë autoriteti kombëtar i luftës kibernetike tashmë ka gjitha kapacitetet cilat e rrit garancinë dita ditës për sa i përket integritetit të dhënave publike në institucionet shqiptare. Kuptohet që jo të gjitha institucionet janë të përfshira në ambrellën e këtij institucioni, por ne kemi tashmë edhe nga vetë rënditjet që ky institucion ka dhe vetë vendi ka për sa i përket sigurisë kibernetike, Shqipëria është ndër vendet cilat ka bërë progresin më të shpejt në vitet e fundit. Faleminderit. Zoti Demo, Klajdi Boti nga Syri Televizion. Në paketën e male janë përfshirë edhe disa bashki, si bashkia e Durrësit, e Shijakut, e Kavajës, po. A mund ta dim ku janë malet në Shijak, në Kavaj, në Durrës, dhe mbi çfarë kriterësh është bërë kjo paketa maleve? Për shembull nga Kavaja, po nuk do të kemi ndaj mal atje. Atëre, ne mund të bëjmë leksione gjeografie për sa i përket përkufizimit maleve në sensin e lartësisë. Paketa e maleve është një nocion më i gjerë për sa i përket zhvillimit ekonomik lokal në të gjithë territorin e vendit. Ajo çfarë ne bëjmë në këtë moment është shumë e thjeshtë, janë vetë bashkitë të cilat e fillojnë procesin e zonave që ato gjykojnë që janë prioritare për zhvillimin lokal. Qeveria në këtë moment bën miratimin e këtyre zonave, po janë, edhe duhet ta nënvizoj këtë fakt, janë po vetë bashkitë që ndjekin gjithë procedurat për sa i përket zhvillimit në territor. Po, në lidhje me problematikat e pronësisë, sepse një pjesë e këtyre zonave që ju thoni janë ndarë me ligjin 7501, ndërkohë që në këto toka mund të ketë dhe pronar. Si do ta zgjidhë qeveria këtë problem ku ka qytetarë të cilët kanë certifikate me ligjin 7501, ka dhe qytetarë të cilët kanë dokumentat e vjetra që janë trashëgimtarë të kësaj prone. Si do ta zgjidhë paketa e maleve këtë problematikë, megjithëse do të theksojmë që ka 13 vite dhe në janar ligji për kthimin dhe kompleksimin e pronave e ka mbaruar afatin. Si e ka menduar qeveria këtë problem? Unë do të falenderoj për pyetjen.
Jemi rikthyer në studio, kemi kaluar në zhvillimet e Kosovës, e cila në fakt nuk do të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Gjykata kushtetuese rrëzoi dekretin e presidentit Osmani për shpërndarjen e parlamentit. Vendimi i gjykatës ngarkon kuvendin për zgjedhjen e presidentit të ri të vendit brenda 34 ditësh. Gjykata kushtetuese ka rrëzuar dekretin e presidentes Osmani. Tashmë deputetët e Kuvendit Kosovës kanë mbi një muaj kohë, 34 ditë, për të zgjedhur presidentin e ri. Në argumentin e organit më të lartë të drejtësisë në vend, dekreti i presidentes nuk ka efekt juridik. Gjykata kushtetuese publikoi gjykimin e plot lidhur me dekretin e Osmanit nga 6 marsi, duke nënkuptuar se koha në dispozicion prej 60 ditësh ka rrjedhur dhe tashmë kanë ngelur vetëm 34 ditë për gjetjen e një kreu të ri shteti. Në rast se nuk ka një vendim brenda këtij afati, kuvendi shpërndahet. Në këtë skenar, pas shpërndarjes së organit ligjvënës, Kosova duhet të mbajë zgjedhje të reja brenda 45 ditëve. Vendimi vjen pasi në fillim të këtij muaji kushtetuesja kishte pezulluar përkohësisht deri më 31 mars dekretin e presidentes për shpërndarjen e kuvendit, duke ngrirë çdo veprim të saj apo të parlamentit. Po si erdhi Kosova deri në këtë pikë? Në seancën e 5 marsit, partia në pushtet paraqiti në minutat e fundit dy kandidat për president, Glauko Njufcën dhe Fatmire Kolçaku Mullhaxhën. Seanca u ndërpren mungesë kuorumi, pasi ishte braktisur nga partitë opozitare. Një ditë pas ndërprerjes së seancës, më 5 mars, Osmani nxorri dekretin për shpërndarjen e kuvendit dhe mbajti menjëherë një takim me partitë politike për të folur për datën e zgjedhjeve të parakoshme. Osmani argumentoi dekretin e saj duke thënë se 5 marsi ishte afati i fundit për zgjedhjen e presidentit të ri të Kosovës, me që mandati i saj përfundon më 4 prill. Ky vendim shkon në të njëjtën linjë me kërkesën e vetvendosjes dorëzuar në zyrat e kushtetueses nga kryetaria e kuvendit Albulena Haxhiu, se meqense procedurat për zgjedhjen e presidentit i kishte nisur më 5 mars, kishte afat 60 ditë për ta përfunduar procesin. Presidenti i Kosovës zgjedhet me 2/3 e votave në 2 raundet e para ose me 61 vota në raundin e tretë, por nevojiten 80 deputet në sallë që seancat të mund të mbahet. 3 vite pas vrasjes, gjykata e Lezhës dënoi me burg për jetë ekzekutorin e biznesmenit Ardian Nikulaj. Ruben Sarajeva, portugeze e vrau Nikulaj në resortin e tij në shëngjin me porositë të Edmond Haxhis, me të cilin Nikulajt janë në gjakmarrje shumëvjeçare. Për këtë ngjarje është arrestuar në Britani edhe vet Haxhia, si edhe 4 britanik të tjerë që ndihmuan në planin e ekzekutimit të Nikulajt. Pas thuaj se 2 vitesh procese të zvarritura gjyqësore, gjykata e Lezhës dënoi me burg të përjetshëm portugezin Ruben Sarajeva, i akuzuar si ekzekutor i biznesmenit Ardian Nikulaj në prill të 2023-shit. Gjykata e Lezhës pranoi pretencën e prokurorisë, e cila në 3 mars kërkoi dënimin ekstrem për 45 vjeçarin, i cili vijon të mohojë akuzat. Trupa gjyqësore, kryesuar nga gjyqtari Lirim Bulica, e ka dënuar Ruben Sarajevën me burgim të përjetshëm me akuzën e vrasjes me paramendim të kryer në bashkëpunim dhe për interes. Në sallën e gjyqit ishin të pranishëm familjar të viktimës, ndërsa procesi tërhoqi edhe vëmendjen e mediave portugeze. Përfaqësuesi ligjor i portugezit Kujtim Cakrani thotë se do apelojnë vendimin, pasi sipas tij ai po mbahet padrejtësisht. Sipas dosjes hetimore, krimi ishte organizuar dhe i planifikuar, ndërsa roli i portugezit konsiderohet kyç në ekzekutimin e biznesmenit Nikulaj. Në seancat e mëparshme gjyqësore janë paraqitur dëshmi, prova dhe ekspertiza, të cilat faktonin përfshirjen e të pandehurit në ngjarjen e rëndë. Në pamjet filmike shihet ekzekutori me skafandër në kokë, maskë në fytyrë dhe jelek fosforeshent, i cili qëlloi drejt Ardian Nikulajt mbi të paktën 6 herë. Prokuroria e Lezhës thotë se Sarajeva erdhi në Shqipëri në 14 shkurt të 2023-shit për të finalizuar planin e thurur dhe financuar nga Edmond Haxhia, tashmë i arrestuar në Britani për vrasjen e biznesmenit. Të dhënat e mbledhura nga grupi e timit treguan se gjatë përgatitjes për të kryer ngjarjen, portugezi u bë pjesë e komunitetit në Shkodër dhe Lezhë, duke mësuar shqip e duke bërë humor me qytetarët e zonës. Ruben Sarajeva u ekstradua nga Maroku në fund të vitit 2023, ndërsa kësaj procedure nuk janë nënshtruar ende 4 shtetasit britanik të arrestuar për ngjarjen, si edhe Edmond Haxhia, i cili akuzohet si porositës i atentatit. Vrasja e biznesmenit Nikulaj ishte në vazhdën e sagës së akmarrjes, që familja e viktimës ka patur me fisin Lekstakaj prej dekadash, konflikt që ndër vite ka prodhuar shumë viktima. Ishte gjithçka përgatitur për Breaking News, më tepër ju ftoj klikoni në webin tonë abcnews.al për tjera zhvillime. Në lajmin na gjeni në frekuenca 105 FM. Në vim do t'jeni me kolegen Kassandra Pali në hapësirën Shqipëria Sot, qëndroni me ABC.